Edi Rama pe gret do marit vet, pra po jep, karrocës vet. Dhe përsa kohë që nga zvend kryeministri, tek disa ministra, dhe tek disa kryetar bashkie, dhe tek shumë deputet, kryeministri ka thënë idem, verbatim, të njëjtin diskurs, të njëjtin fjali, të njëjtin paragraf, ku thot, kjo parti, përsa kohë që jep pjesë e kësaj skuadre dhe bën punë të mira, jep pjesë e këtij suksesi. Kur ka nevojë të sqarosh diçka, mos ta ngatrom me një studio avokatie se këtë do ta sqarosh vet. Okay. Do të respektojmë për çfarë, por për ta mbyllur. Nëse ka një moment që unë ndiem krenar sot, është spari zbulova se është e vërteta që thot Kornica, nuk ta fal njëri sukses. Kur ti shikon sa njerëz janë implikuar me zell, me 10 lajme në minutë, shumica të fabrikuar, unë s'jam thirrur kurrë spak. Me qira fjala, sapo të thirrem do shkoj se nuk e shoh Gestapo. Shoqë një institucion që kemi votuar vetëm është institucioni i shtetit ton. Pra ju do shkonin spak në sot rast. Patjetër, mor po si e mendon këtë? Dhe si mendon që unë mund mendoj si Saliu dhe Ilir Meta, që ti bëjnë bisht institucionet e shtetit. Unë kam përshtypjen që ata e kanë këtë sikletin ku futen aty që kanë gjithmonë frikën, a do futemi pa do dalim. Mirë, pra se ajo nuk është derë lehtë për të futur, ëh? Sfida nuk është te spaku. Spaku po bën detyrën e vet. Dhe për të përgjigjur mentorit, unë gjykoj edhe si një studius i shkencave politike nga formimi im akademik, është që gjërat shkojnë në një pendulum. Pendulumi i dashur mentor dhe Koli ishte komplet në ekstremin tjetër. Hidh Gërdecën s'të gjenë gjë, hidh 21 janarin s'të gjenë gjë, ata mbledhin gëzhojat se ti gardiset i ma aty mrena, jep dhe shpi kush ka vrarë më shumë, dhe prokuror është Lavire Bulevardi, kurse presidenti është një horë. Tani pendulumi ishte komplet në ekstremin tjetër. Ka shkuar ndoshta me gomarin tuaj. Të po them pra. Ka shtuar ndoshta në një tjetër ekstrem ku një zëvendës ministri që se di ai e punsoi atë se doli që se punsoi, po nuk i hum këtu kësaj fare. Ndoshta ka shkuar pendulumi, por rëndësi ka që ka lëvizur nga pandeshkueshmëria. Ke të drejtë, ndoshta është treguar me rrep, ndoshta shumë njerëz mund gjykon liri. Por do vi në normalitetin e vet. Pra ky pendulum shkoi nga një ekstrem ke tjetri dhe unë gjykoj duke parë Rumaninë, duke parë Kroacinë, spaku nuk është një gjë abstrakte. Bëhet fjalë për 19 prokurorë dhe prokurore që kanë burra dhe gra, që kanë fëmijë, që duan të mblidhen plerat. Pra ti mendon që qëllimi i spakut të incineratorit që të mos mblidhen plerat, jo më se ata duan pastër shtëpinë e tyre, po duan të kuptojnë ku ka pasur anomali. Pra ajo që gjykoj është po flasim me një ca njerëz që gjithashtu po adaptohen në rolin e tyre të ri, në rolin e një siguresse, në rolin e një ndëshkueshmërie dhe në rolin e një sensi mase. Sa njerëz mund të gjykojnë liri dhe s'ka nevojë burg për gjithë. Po ky është një debat që po ndodh tani. Okej, okay, Erjon Velia i G99-s si do raportoj me Erjon Velin kryetar bashkie pas këtyre ngjarjeve? I mjaftë. Po, i mjaftë, dakor. Kur un protestoja në Tiranë sot. Në fakt edhe atëherë përdorën të gomerët atë si si instrument protesti. Një arsye pse unë futa në politikë është thash sa çoj gomerët për protest në parlament më mirë zvendçoj gomerët që janë brenda. Prandaj kandidova vet. Por un gjykoj që kjo skuadë që drejton Shqipërinë sot mu më kërkojnë llogari pse s'është bërë një shkollë që ka ngel. Pse? Sepse ata thonë, ky që bëri 40, duhet bëjë 41. Pra duhet bëjë 81. Pra sot steka, atëherë debati për buxhetin e arsimit si diskutoi fare në Tiranë si ndërtuar si shkollë re. Momentin që Edi Rama iku aty nuk mbaroi zhvillimi i Tiranës. Shkoi në një gjumë të madh dhe plerat mullar. Ta thonë incineratori, patjetër, më zonë skrimizi që është në kërkim e tjerët që janë përfshirë të japin llogari që të shkemë të. Po ajo që më lidh mua si klientin më të madh. Po pra se Berisha ju tha nga dritarja, çfarë është përgjigja juaj legale për incineratorin? Ju drejtuaj juve se do të zgjidhni një protestë përjashtëm. Atëherë nisu nga kjo, Erjon, nisu nga kjo. Erjon, se më duhet ta mbyllim këtë pjesë. Unë kam vetëm një pyetje që besoj përfshin edhe këtë çështën e incineratorëve. Ju flisni dhe me drejtoni që radhisni tek arritjet edhe tuaj personale shumë prej transformimeve të Tiranës dhe këtu keni drejtë. Dikush mund të thotë, po mirë, pse kur vjen puna tek temi tek gabimet që janë bërë, Erjoni thotë nuk kam qenë unë. Dhe pyetja, një sekond. Tash po ndjes pyetja edhe për jo pak se 1% problematikës. Po, tani dikush mund të pyesë konkretisht dhe thotë, po mirë, më dakord. Erjonin sekretari i bashkisë nuk di asgjë për këtë procedurën, a nën kryetari i bashkisë nuk di asgjë për këtë procedurën. Pra le të themi, a mund na shpjegoni pak kaq shkëputur janë, ja është kupola drejtuese e bashkisë nga temi nga këto puna, këta drejtorë, cilët siç e thatë vet janë bashkëpunëtorë tuaj të ngushtë. Edhe një herë. Që ta kuptojmë më qartë se çfarë. Pra, dhe ndjes nëse ti këndon përsëritse. Po nga blerja e kazanëve të plerave, ke pllakave të varrit, tek pemëve, tek plehut, tek vaksinat për qend,
te kontenierët dhe makinat teknologjike për pastrimin, te ato që bëjnë lavash, te saracineskat e ujit, ndodhin 30 procedura në ditë, dita ka 24 orë. Pra, fizikisht, e parapunës njeriu politik se shfarë e pjesë procedurë. Është dhe vlera e bizneseve që diskutone, vlera prokurimeve. Po, po, kjo në fakt, kjo ato mund përfshihet. Se ne shkuam nga tre kompani që ndërtonin Tiranë në 900. Pra më gjeti një kompani që thotë unë përsekutohem se jam në opozitë. Ajo është bërë çdo gjë online. Do isha kundër edhe nëse do ishin numri vogël, se do të thotë se sistemi është transparent dhe ti futesh online dhe nëse takon të zhvillosh në tokën tënde, ti e merr automatikisht, ti ke 60 ditë kohë, ti përgjigjesh. Po si përgjigje, ai e merr automatikisht sepse është toka e vet. Në momentin që ti ke 20.000 kompani, pra praktikisht për 1.000 procedura, hyn 20 kompani ndryshme, këtu një gjë është e sigurt që ka kompeticion dhe ka gar, këtu nuk diskutohet, pra praktikisht, këtu diskutohet jo që është bërë apo s'është bërë puna, se puna është bërë, a duhet ta bënte kjo apo dikush tjetër? Dhe le ta sjeroj more gjykata këtë. Po ti shqyr, ne shqyr jemi në debat sot, ku politikani s'po i mbron fare dhe po thotë, do të thënë, ta sjeroj gjykata. Erioni i mjaftit nuk do sulmonte Erionin e kryetarit bashkisë. Sigurt që duke menduar temperamentin tim para 10 vitesh prap do bëja edhe unë si Grida, do thosha po kjo shkolla e 41 pse s'është bërë. Se mirë që janë bërë 40. Po kur protestoja unë si ç'e bëva si shkollë. Kjo është diferenca e madhe. Pra, pyetja është që ne sot kritikohemi me stekën që kemi ngritur. Ndërkohë që atëherë kritikoheshim me një stek që ishte në minus. Ne atëherë thoshim mirë se erdhe kryeministri i Shqipërisë, vinte vizitonte her pas here Shqipërinë. Ky fokus i Berishës te kryeministri shkon, flet në Dubai, në Abu Dhabi, kap edhe 100 milionë euro për rindërtimin dhe ndark vjen prapë në shtëpi.